Në intervistën e parë, pas ngjarjes së datës 9 shkurt, ku vodhën rreth 2.7 milion euro, kryetari i shoqatës bankave Spiro Brumbulli ka shpjeguar për emisionin argument ndryshimet ligjore që duhen për të shmangur këtë ngjarje. Duket se pikërisht mospërcaktimi i akteve nën ligjore ka lejuar mungesën e masave të domosdoshme të parandalimit nga rreziku, por dhe kushteve të duhura të funksionimit të shoqërive private të sigurisë fizike. Ka dalë një udhëzim në 2015, i cili rregullon disa funksione që të shoqërive private të sigurisë fizike, por ka lënë pambuluar pjesën e transportimit të vlerave monetare. Ajo që na intereson tani, ku ndërkohë që institucionet kanë filluar të bëjnë punën e tyre, ne na intereson që duhet të nxjerrim mësime, se u bën siç thatë ju 4 raste. Dhe ajo që shikojmë ne problematika më e madhe është që nuk ka standarde. Dhe në mungesë të standardeve, po aty burojnë këto udhëzime dhe këto akte nënligjore që mungojnë, siç thatë ju, aty fillon çdo gjë. Ne themi që mungojnë këtu, fillojnë këtu, sepse nëse do të jenë, atëherë ke të drejtë të kontrollosh. Pra dhe policia, domethënë drejtoria e policisë do kontrolloj më mirë këto subjekte. Dhe subjektet do të shkojnë më të përgatitura kur do bëjnë transportin e vlerave. I pyetur mbi gjendjen aktuale të sistemit bankar pas ngjarjeve të viteve të fundit, Spiro Brumbulli është referuar fakteve ku tregohet se shëndeti i sistemit financiar është i palëkundur nga këtë ngjarje. Në vazhdim e prirjeve konsoliduese të vitit 2016 dhe 2017 është nisur me tregues shumë të stabilizuar. Pra, treguesi i kapitalit është më i rëndësishëm, është i fortë, i qëndrueshëm mbi normativat e Bankës së Shqipërisë. Po kështu gjendja e likuiditetit është prapë shëndosh. Është likuiditet mbi nevojat që normalisht duhet të kenë banka dhe kjo nga ana e bankave na shqetëson, sepse ky likuiditet duhet të përdoret më mirë dhe më shumë në ekonomi, por kërkesa na ka kushtëzuar. Pavarësisht se treguesit e sistemit financiar janë në parametra optimal, por dhe qetësisë e investitorëve që vjen nga sigurimi i depozitave si dhe sigurimi i shumave të transportuara, përsëri këtë ngjarje ndikoi negativisht në imazhin e Shqipërisë.